Selvi dhe pisha me zetare të mbjellën në një sipërfaqe prej 50 hektarësh për t'i rikthyer Sarandës kurorën e gjelbër. Një fond prej 16.6 milion lekësh nga arka e qeverisë që do të ndiqet nga një tjetër kundërsulm, siç e quan kryeministri. Do vazhdojmë këtë punë, do vazhdojmë këtë tutje, do nxjerrim në një fond tjetër për të vazhduar sulmin, kundërsulmin dhe për të rimar situatën përmes gjelbërimit në këtë shkretim të madh që është bërë gjithë këto vite. Edhe patjetër që do gjejmë edhe mundësinë që të mbështesim për ruajtjen edhe për mirëmbajtjen, se pa ruajtje pa mirëmbajtje është gjithçka e hedhur në det. Këtë vit, vitin e parë, kemi mbjellur në të Shqipërinë 2.5 milion fidan. Dhe objektivi është që deri në fund të mandatit të shkojmë në 10 milion. Impianti i trajtimit të ujrave të zeza ishte një tjetër etapë e inspektimeve të kreut të qeverisë në Sarandë. Vënia e tij në funksion pritet të jap fund ndotjes që shkakton derdhja në det. Ky është investim i shliron Sarandën dhe Ksamitin bashkë. Edhe që kishte vite të tëra i bllokuar, paratë hedhura si në shumë projekte të tjera me financime të huaja, pa marrë parasysh as si do funksionoi, as si do mirëmbahet. Edhe është gjë e madhe që u vu në punë, tani me investimin e fundit për të bërë lidhjen deri tek Hotel Butrinti, përfundon dhe mbyllet skema dhe skam ujrat zeta të hedhura në përdet. Ndërsa në fshatin Bajkaj të Sarandës, po ndërtohet landfilli rajonal për menaxhimin e mbetjeve të ngurta urbane, është përllogaritur për depozitimin e 25.000 m3 mbetje në vit dhe me reformën e re territoriale përveç Sarandës, do të shërbejë dhe bashkive të Himarës e Delvinës. Besoj që edhe reforma territoriale ndihmon shumë në këtë aspekt, sepse nuk është më fjala për 10 komuna me buxhete mjerane dhe me burime njerëzore të pamjaftueshme, por është fjala për 5 bashki të cilat do kenë buxhetet mjaftueshme dhe do kenë dispozicion mundësit për të pasur burime njerëzore të kualifikuara në mënyrë që gjithë ky thesar turistik të shqirohet nga makthi i plerave që faktikisht kanë dëmtuar shumë edhe imazhin. Me vlerë të përgjithshme 35 milion dollar, sipas Ramës, ky projekt përbën një pikë kthese historike për turizmin e zonës.